shkruan Ylli Pata. Gjatë protestës së dhunshme në selinë e PD-s, një zhvillim i rëndësishëm përveç numrit të vogël të pjesëmarrësve ishte mosdalja në parë e Sali Berishës, i deputetëve që e kanë përkrahur që nga foltorja e parë. Edhe në daljen e tij dje kur u rikthye në selinë e shkatruar të PD-s, ra në sy mungesa gjithashtu e një grupi të deputetëve që e kanë përkrahur pas 9 shtatorit. Mungesa e djeshme ishte thuajse identike me atë të së shtunës. I gjendur në këtë situatë, Berisha drejtoi një diversion ndaj deputetëve të PD-s, ku siç tha që protesta jonë ishte paqësore, shtoi se Lulzim Bashën e kanë bojkotuar të gjithë deputetët. Paralelisht me këtë linjë, mbështetësit mediatik të afërt të Berishës kanë mbajtur të njëjtën linjë, duke i bërë thirrje deputetëve të opozitës që ose të djegin mandatet, ose të mos përkrahin Lulzim Bashën, duke e lidhur këtë linjë si mbështetje për Edi Ramën. Në fakt, me kalimin e kohës, kur situata do të nisë të qartësohet gjithnjë më shumë, do të kuptohet se fuqia politike e Sali Berishës është rrudhur deri në atë mas, sa ai do të jetë një faktor periferik, pra një drejtuesi një partie të vogël që përkrahet thjesht nga një grup militantësh. E deputetët natyrisht do të shkojnë ku lëvizë edhe gjilpëra e busullës në orientimin e gjeografisë opozitare. Në këtë sens edhe thirrja që bën në mënyrë të përsëritur Lulzim Basha, se do të diskutojë e dialogojë me të gjithë mbështetësit e Sali Berishës, por jo me të, i ka cytur edhe më shumë zhvillimet në këtë lëmë. E sipas gjasave, Basha edhe mund të ketë avancuar në hapjen e një linje komunikimi me të gjithë ata parlamentarë që përkrahin Berishën e nuk konsiderohen si shtabi i tij i ngushtë, përveç Belind Kolliçit, Albana Vokshit dhe Flamurnokos, që mbanin edhe poste të larta politike në strukturën e PD-s, për të cilët duket e pamundur një rikthim me Bashën, 10 deputetët e tjerë nuk duket se e kanë ndjekur këtë mundësi, sidomos ata që kanë aksione të rëndësishme në bazën e PD-s në qarqet që përfaqësojnë, duke nisur këtu që nga Vlora me Bujar Leskajn, në Fier me Luan Baçin, Edmond Spahun në Korçë të tjerë, Dritan Shehu i cili është rreshtuar që në fillim me Berishën, madje ishte edhe dje në rikthimin e tij në selinë e PD-s, nuk preferoi të dalë në televizion si pjesë e grupit të zjarrit. Shehu ka në karrierën e tij të gjatë disa përvoja kur është larguar nga Berisha, madje ka dalë edhe kundërshtari i tij, po ashtu edhe vetë Edi Paloka, që është një mbështetës i fortë dhe nga të parët i ish kreut të PD-s, mungoi si në daljen e komisionit të rithemelimit në komisariatet e policisë të shtunën në darkë, as në takimin e djeshëm përpara selisë së PD-s. Edhe dje Lulzim Basha adresoi një thirrje më të fortë drejtuar deputetëve dhe mbështetësve të Sali Berishës. Le të vinë që ta rithemelojmë nga e para PD-n aty ku është e nevojshme, tha kreu i PD-s, i cili deklaroi se të vetmit që nuk negocion janë Berisha dhe grupi i njerëzve me precedent penal. Në këtë atmosferë e cila do të zgjasë, ca do të prevalojnë natyrisht interesat, e ku bazike janë mundësia e deputetëve aktual për të rikandiduar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.